Mix and Shake on air. Jemi rikthyer tani në studio dhe më lejoni të prezentoj me mikun ton Arbër Hitaj, drejtuesi ai, dhe sot ndryshe nga herët e tjera kemi qëndruar pak soft në temat tona, por kemi vendosur të trajtojmë një temë shumë të rëndësishme. Kemi patur një protest sot në kryeqytet që zhvillohej. Nuk e di nëse Arbër ke qenë aty sot. Në ratë parë duhet ju falenderoj shumë për ftesën. Është vërtet kënaqësi që ndodhem në studiot e televizionit tuaj të ri, ambicioz me sa po shikoj dhe shumë simpatik, është vërtet kënaqësi. Sot ka patur një protest e cila është organizuar nga gjitha shoqatat e medias, një protest që kanë qenë pjesëmarrës studentë gazetarisë, gazetarë aktiv, por edhe antarë të tjerë të shoqërisë civile. Në thelb është protesta për atë që quhet ligji ose paketa antishpifje, por që në fakt nuk është paketa antishpifje, është një lloj kamuflimi që ju bën, një lloj kamuflimi po themi për PR ose për marrëdhënien publike nga ana e majorancës, sepse në thelb është ligji që unë po ja u citoj sepse e printova para se të vija, për ndryshime dhe për mediat audiovizive në Republikën e Shqipërisë. Pra rregullon mediat audiovizive të Shqipërisë, por nuk ka të bëjë me fake news, antishpifje ose gjëra të tjera. Është një paketë ligjore që me thënë drejtën dua të ndalem teknikisht sepse nuk dua ta diskutoj politikisht se nuk besoj që është vendi dhe ne nuk na takon si gazetarë që të flasim në mënyrë politike, por ka disa probleme të mëdha si draft ligjor, e kemi ngritur që në fillim të diskutimeve tona, filloi me këmbën jo të duhur, filloi me këmbën e majt, jo me këmbën e djathtë. Mm-hmm. Pse filloi me këmbën e majt dhe dua ta theksoj. Është një ligj mjaft i rëndësishëm që prek pushtetin e katërt, që do thot prek mediat dhe prek mediat online. Dhe kur u hartua ky prek ligj, nuk u ftua asnjë përfaqësues nga mediat online. Pra, imagjinoni një ndryshim kaq rrënjësor, kaq i madh që po i bëhet ligjit dhe nuk ftohen grupet interesit, ata që do preken në fund të ditës. Mediat kanë problemet e tyre, mediat online ne gjithë e dim janë shumë problematike sepse në momentin që ne flasim janë gjithsej 800 media online. Pra 800 portale në Republikën e Shqipërisë. Një numër shumë i madh sepse ne nuk i kemi kaq gazetarë, po të numërojmë ne mund të kemi gjithsej 300 gazetarë në gjithë Republikën e Shqipërisë. Pra do thotë dikush po abuzon me këtë pjesë. Por dhe ka probleme të tilla që ka dhe sharlatan në këto portale, të cilët hedhin dhe lajme të rreme, sulmojnë individ, përdorin për gjoba, sulmojnë politikan, njerëz të showbizit, i ofendojnë, i fyen, patjetër që ka probleme. Patjetër, nuk e kemi mohuar asnjëherë, por si zgjidhen këto probleme? Ky është diskutimi më i madh që ne kemi. A duhet zgjidhe këto probleme me një diktat që vjen nga majoranca? Unë them që nuk duhet zgjidhet kështu. A duhet të zgjidhet me masa kaq të rënda dhe kaq agresive kaq i medias? Unë them që nuk duhet zgjidhet kështu, dhe jo vetëm unë, por dhe 15 shoqata tjera dhe shoqata ndërkombëtare mjaft rëndësishme. Si asnjëherë më parë kemi një solidarizim të jashtëzakonshëm, jo vetëm lokal, jo vetëm kombëtar, por dhe ndërkombëtar. Kemi patur një artikull të gazetës The New York Times. Pra imagjinoni The New York Times, një gazetë kaq serioze, kaq e madhe, e cila i kushton rëndësi dy drafteve, dy projekt ligjeve që vijnë nga Shqipëria. Do thotë që ka rëndësi, do thotë që janë dhe problem. Pra diçka nuk po bëhet mirë. Diçka nuk është bërë mirë, sepse po të ishte bërë mirë. Janë e para punës, shiko, duhet të jemi realistë edhe me publikun. Nuk duhet të vi nga një pal, nga një majorancë, çon si ka emri. Partia Socialiste, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, çon si ka, nga politika. Politika është ajo që preket më shumë nga kjo gjë. Dhe politika ka konflikt interesi. S'mund t'ia lëm politikës të merret me median, sepse politika po u mor me median, nuk do shikoj interesin e madh, interesin e përgjithshëm, po do shikoj interesin e saj. Sepse kush është prekur më shumë nga këto portale? Nga këto portale më shumë janë prekur politikanët. Nuk janë prekur qytetarët e thjeshtë. Qytetarët e thjeshtë kemi vetëm një rast, rasti i 21 shtatorit, që ishte ai lajm për doket një tërmet, krijoi panik, u cënua siguria kombëtare sepse ishte problem, por ai person, ai gazetar është duke vuajtur tani, është në kallëzim penal. Pra ka hyrë në procese gjyqësore. Dhe kur ti hyn në procese gjyqësore nuk ka nevojë, dhe kjo është ajo që ne kundërshtojmë më shumë. Nuk mundet një institucion që zgjidhet nga politika të marrë tagrin e gjykatës. Gjykata është sovrani, sepse po diskutonim, isha pak ditë më parë në një fakultet me student të juridikut, avokat të arshëm, dhe edhe ata ngrihen këtë shqetësim.
që të bësh gjyqtar duhet të kalosh shumë halka. Duhet të kalosh shkollën magjistraturës, duhet të marrësh licenca, pas ushtrosh aktivitetin e avokatit për disa vite, pastaj magjistratura, bën shkollën, bën masterin, pra je shumë i profilizuar. Është shumë e vështirë ti është gjykatës. Aq më tepër me reformën drejtësi që kemi një sistem gjyqësor që ne flasim dhe presim që të jetë shumë i fortë. Dhe patjetër që ne kemi një besim te ky sistem gjyqësor. Por ne nuk kemi besim te anëtarët e AMS. Si zgjidhesh antar jamës? Antar jamës zgjidhesh 4 vin nga majoranca, 3 vin nga opozita. Dhe me ligjin e ri që po bëhet, që besoj do votohet pas pak minutash sepse ka gjithë ditën që diskutohet në parlament dhe edhe unë dhe shumë kolektiv kemi qenë në protesta ditën e sotme. Dhe ligji thotë që do jetë këshilli i ankesave brenda AMS dhe bordi i AMS që do merret me këtë punë. Këshilli i ankesave duhet të ketë brenda vetes 4-1. Pra duhet të jenë 4 antarë dhe 1 kryetar, të cilët duhet të jenë mos të kenë qenë të përfshirë në parti politike, por të kenë një eksperiencë mediatike mbi 3 vjeçare. Mandati i tyre do jetë 3 vjeçar dhe nuk do lejohet që të kenë rizgjedhje më shumë se një herë. Por në fund të ditës kush do t'i zgjidhë këta persona? Këta persona janë individ që do zgjidhen nga antarët e AMS. Dhe kush i zgjidh antarët e AMS? Antarët e AMS i zgjidh politika. E qartë, pra ka një kohë. Ky është ajo që ne, kjo është ajo që ne kundërshtojmë dhe ka ngjallur kaq reagime. Ai përpos drejtues ti dhe gazetar që e ushtron për këtë profesion për disa vitesh tashmë. Besoj edhe thjesht edhe si qytetar nëse she në portale, nëse bën një vëzhgim jo për të bërë opozitën këtu apo opozitën, po për të thënë që ka gjëra që nuk shkojnë, ç'është e vërteta, që do të thotë kemi jo vetëm fake newsin, por edhe lajme që nuk verifikohen më në skemën klasike dy burime as ose për personin që flasim nuk kemi një verifikim. Pra nuk është se goditë vetëm politike, goditë edhe personazhe shumë të rëndësishëm showbizi që e ka zgjidhur përmes proceseve gjyqësore këtë gjë. Por ka një gjë, unë jam dakord me këtë gjë, sapo ti parashtrove, absolutisht dakord. Ka abuzime, ka shumë abuzime. Domethënë, ndoshta duhet të rregullojmë këtë gjendje? Kjo duhet të jetë me vetë rregullim. Dhe kur flasim për vetë rregullim, sepse më kanë pyetur shumë individë edhe nga politika, çfarë do thotë vetë rregullim? Vetë rregullim në radhë të parë ne caktojmë statusin e gazetarit. Caktojmë ose ngrëm urdhrin e gazetarit, që do thotë nuk mund të quhesh vetë quhesh gazetar. Jan disa kritere që ti duhet përmbushësh. Dhe të marrësh një lloj licence ose që të marrësh atë titull, duhet të bësh disa kualifikime ose të kesh një eksperiencë. Dhe të jetë një ent i pavarur, që e kanë gjitha vendet e tjera, që ne jemi pak të vonuar në këtë aspekt, të cilat do përcaktojnë çfarë do thotë ti jesh gazetar. Dhe nuk mund të quhet gazetar kushdo. Kushdo që shkruan apo ka një portal. Kushdo që shkruan, po sepse nuk është ky parimi. Që ti jesh gazetar duhet të plotësosh disa norma që të cilat ku bazohen? Bazohen tek kodi etikës, që do thotë tre burime, të jesh i qartë në atë që shkruan dhe më kryesore të mos cënosh personalitetin e një individi tjetër. Në qoftë se nuk është politikan dhe ti ke bërë një investigim në një politikanin, në një biznesmeni dhe ti ke prova të pakundështueshme dhe ke në dorë një skandal të madh investigim. Dhe kjo e kalon rolin e gazetarit vetëm për të informuar. Unë do them një gjë. Një nga argumente kryesore që është përdorur nga relatori kësaj çështje, që është zoti Musa Ulqini, një ditë më parë në një tjetër televizion, është se tha pati një gjuhë shumë agresive ndaj medieve dhe që mua nuk më pëlqeu dhe ja kam thënë edhe personalisht zotit Ulqini që nuk mund të jetë kjo qasja që ka një majorancë por edhe disa deputet të çfarë do lloj krau politik. Se edhe Partia Demokratike nuk besoi që po të ishte në këtë situatë do ishte më e mirë. Patjetër që kur është në opozitë është gjithmonë më mirë me median. Kur janë në opozitë gjithë janë më të mirë me median, kuptohemi. Dhe ishte diskutimi që media ka detyruar portalet, kanë detyruar shqiptarët të ikin nga Shqipëria, disa shqiptarë. Kjo s'është e vërtetë. Po s'është e vërtetë sepse problemi që kemi ne në Shqipëri, problemet tona nuk burojnë nga portalet. Duhet rregulluar ka probleme. Njerëzit që kanë vuajtur më shumë nga portalet, patjetër që janë njerëzit të showbizit, sepse i kanë bërë të fejuar, i kanë bërë me të dashura, i kanë bërë me ku dëgjojnë të martuar, të ndarë, kanë gjallur interes dhe gjithmonë janë përbalur emrin e tyre. Patjetër janë bërë të martuar 3-4 herë ose me një çdo lloj individi që ata mund të kenë. Vetëm për çështje klikimesh. Po, vetëm për çështje klikimesh, por kjo është një fenomen që ndodh kudo, sepse duhet ta ndajmë, ju e dini edhe më mirë se mua këtë aspektin e showbizit ndërkombëtar. Në Britaninë e Madhe një nga revistat më të ndjekura është The Sun. The Sun është po themi kampionja e lajmeve roz, ose Shtetet Bashkuara të Amerikës është TMZ.
Po. Pra janë vetëm lajme roz, po të shikoni skandale, madje ata dhe paguajnë që video të ti blejnë, ti marrin e të tjerë. Dhe ata mund kenë një mal me procese gjyqësore. Por nuk ka vajtur një institucion i cili është i varur nga politika dhe që ta mbyllin një nga këto media. Fillimisht të jemi dhe të saktë me ligjin. Faleminderit Alma që më ndërhyn që ta, edhe unë i sqaroj sa gjëra sepse kemi shumë ditë që po dalim në media dhe ndoshta i kemi shumë informacion por nuk i themi gjitha. Fillimisht përcaktohet sipas ligjit të ri, vjet një gjob. Pas gjobës të reduktohet licenca, pra e para punës duhet të regjistrohesh, të marrësh një licencë. Fillimisht të vjet gjoba, pas gjobës të shkurtohet kozgjatja e licencës, dhe hapi tret ka të bëj me mbylljen. Që është një vendim shumë i madh. Është vendim drastik sepse është vendimi përfundimtar. Është një vendim, nuk është përfundimtar sepse ti jep të drejtën të ankohesh në gjykatën administrative. Por është një proces pastaj shkallën e parë. Por është një proces që ky mund të marrë një vit ose dy vite kohë. Dhe ndërkohë aty portali i shbër një dëm i jashtëzakonshëm. Po flas për portale serioze, nuk po flas për portale anonime të cilat edhe unë vetë mund të kem kaluar probleme, po themi shpifje ose mund të kem marr lajme se janë situar etj. Por për portalet serioze. Dhe pastaj shkon te mbyllja, por mbyllja pastaj ka edhe tre elemente të tjerë. Sepse është një kakofoni e madhe. Në thelb, ky nuk është një ligj anti-shpifje. Ky është një ligj për të rregulluar median online. Dhe kjo është ajo loja që po bën kryeministri që ka bërë gjatë gjithë kohës, po e trajton si paketë anti-shpifje. Por në asnjë vend, në asnjë pjesë të ligjit, që janë diku të drejtë 40 faqe, nuk thuhet që është për anti-shpifje. Por ka tre elemente rëndësishëm. Pra, duhet ndaloj, po themi, pamjet që mund të jenë me përmbajtje pornografike për fëmijët, por edhe për të rriturit. E dyta nxisin akte terroriste dhe e treta cënojnë sigurinë kombëtare. Pra, këto janë thelbi nga është nisur ky ligj, pastaj kalojmë dhe tek masa që ne thamë. Pra, kryesorja nuk është për anti-shpifjen. E qartë. Qytetarët e kanë pasur të drejtën dhe më përpara që të vënë në gjykata. Ne kemi patur shumë politikanë dhe kemi shumë politikanë të cilët kanë fituar procese gjyqësore. Kanë fituar shumë para. Disa deputet mos i përmend me emra, kanë fituar para në gjykata me portalet, sepse kanë pasur lajme që filani është i lidhur me filanin, ka bërë skandal, ka kryer krime të tjerë, ka vënë në gjykat, e ka akuzuar për shpifje dhe e ka fituar. Tani ne themi kur kemi këto raste pozitive. Pse duhet tani që t'i japim një fuqi kaq të madhe një institucioni politik i cili të ketë në dorë për të vendosur gjoba, për të ulur licencën dhe për të mbyllur një portal? Kjo nuk është e drejtë. Edhe për ta mbyllur, se ne deri tani realisht jemi informuar për shumë aspekte të këtij projekt ligji që nuk i dinim ç'është e vërteta. Është një projekt ligj, në mendimin tënd do ta kemi ligj këtë? Patjetër, jemi tani më është fakti kryer. Besoj që është në seancën parlamentare, është duke u diskutuar, besoj që brenda ditës sot me si rallëherë në këtë sesion parlamentar kemi një seancë parlamentare që po zgjat, sepse e dim që parlamenti ka një situatë ku nuk kemi deputetët e opozitës. Por unë pse dua ta them dhe këtë aspekt, pse ka patur një hile në këtë mes? Ka patur një hile sepse ka filluar që në fillim një betejë ndaj medias. E ka patur dhe majoranca e kaluar ka patur probleme të saj me median, por nuk ka shkuar kaq larg. Edhe kjo majorancë ka probleme të saj, që në fillim ishte mjaft agresive me mediat. Kryeministri ka qenë mjaft agresiv. Fillon shpiku termin kazan, pastaj vajti të termi derr, qen së fundmi, dëgjonte qen që lehni në durrës, thoshte mos është një analist, një gazetar. Kan ardhur disa misione mjaft rëndësishme ndërkombëtare europiane, të cilët janë çuditur si mundet të ketë një gjuhë kaq agresive dhe kaq linçuese kundrejt gazetarëve. A kanë problem gazetarët? Po patjetër që kanë problem gazetarët. Patjetër. Por a janë më të mirë politikanë se gazetarët? Unë nuk besoj. Mirë, ne. Në fakt, Alma, përpara se ta mbyllësh, meqen se Arbri u shpreh që kanë gabim gazetarët, patjetër që kanë, unë do të thoja cili është gabimi më i madh që bëjnë vetë gazetarët. Shiko, gazetarët gabimi më i madh është që bindën, mendoj unë. Sepse në fund të ditës gazetaria si çdo profesion që lidhet me disa parime, lidhet me disa ideale, që kush janë? Ti do t'i shërbesh publikun në fund të ditës.
Po flasim për gazetar të mirë fillt, po flasim informacioni ose investigimi, sepse ka kategori. Ka gazetar showbizit, të cilë ka një tjetër specifik, ka gazetar që merren me gatimin, me emisionet të tila, pa është tjetër specifik. Por po flasim për gazetar që merren me politikën, me edicion lajme, ekonominë të tjerë. Ky është problemi kryesor që shikojon të gazetarët. Pra, ata binden, nuk rezistojnë. Qose ti ke argumentin e fortë, je njëri që lexon, studion, përgatitesh, duhet të jesh i bindur dhe të Mix and Shake on Air. Mix and Shake.